La borilla non con esto rauta mayer. Doño. La borilla non con esto rauta mayer. Doño mayer. Musa, musa, yaste, bole, brona, popa. Mullitë me ujë kanë qenë një shpikë e madhe para qindra vitesh dhe këtu jemi në fshatin Veliqot, në këmbët e qytetit të Tepelenës. Para 250 vjetësh, i zotë shtëpisë sa e kohë nga Tepelena deri në Janin, ishte Alipas Tepelena, që urdhëroi për ngritjen e një mulliri broje me ujë për nevojat e fshatarëve. Pas 200 vjetësh, zotëruesi këtij mulliri artizanal është familja Bleta nga fshati Veliqot. Ky është Ermali, i zoti i mullirit të trashëguar nga të parat e tij, bashkë me vajzën Sidorelën, që ditët e pushimeve të verës do t'i ndajë me babin dhe gjyshen këtu tek mulliri. Për familjen Bleta, mulliri dhe drështila e lartës së Velencave dhe Qilimave, përveç se një biznes familjar, është edhe një dashuri e madhe e pafundme. Ju përshëndes miq. Ju flas sot nga një prej fshatrave të Tepelenës, sepse këtu ndodh diçka e rrallë dhe e mrekullueshme. Prej 200 vjetësh, këtu mbi shtratin e lumit Bënç, i famshëm Alipas Tepelena ka ndërtuar një mulli dykatësh, i cili edhe sot këtë ditë vazhdon të bluaj grur, misër, elb, tërshër dhe drithra për nevojat e banorëve të gjithë zonës këtu rreth qark Bënçës pra. Si që shikoni, një disi gjelbërt, i zoti i mullirit, ka dhe një kopësht të bukur, ka një vresht të vogël, që se po ka hedhur tani kokra, por ajo që në intereson, thasht edhe më lartë, është mullirit dukatësh, i lutën kolegu tani, ta fokusoj pak, sepse ati do të shkojmë. Përshëndetje, puna mbar. Mbar pas. Si jeni? Si kaloni? Mirë. Me shëndet? Mirë. Sot puna? Mirë. Ktu. A prisni mysafir sot kamerën e emisionit Veriug? Po patjetër, mulliri është i hapur. Atë ju lutem, a mund të ndërpresim pak punën dhe të flasim? Patjetër. Flasim për mullirin tuaj, historinë e tij. Patjetër. Do ka të bluani misër tani, misër i bardh. Misër i bardh. I dashur Reman, i premtova shikuesit e emisionit Veriug që do t'i tregoj gjithçka ndodh këtu në mullirin tuaj 200 vjeçar. Flasim fillimisht për historinë që ka lidhur edhe me historinë e familjes suaj. Po, ky mulli 200 vjeçar. Më tregoni atëherë? Atëherë ky është një mulli i vjetër, 200 vjeçar që në kohë Aliut. Dhe këtu ne kemi 34 vjet dhe ky mulli. Ku ka punuar babai që në kooperativ? Që para 90-s, para 90-s. Si para 90-s. Ne, se leta të dinë dhe rinia që ka pasur kooperativ, e kuptojnë. Po, sigurisht, ka pasur kooperativ bujësore. Ka pasur kooperativ bujësore. Edhe kemi privatizuar në vitet 90, e ka privatizuar babaj. E qenë ajo ko... Babaj pra ishte mulligji. Babaj ishte mulligji. Ka që profesioni babaj ka qenë marangos. Marangos. Në ajo ko deri sot, mulliri po punon. Vajtë 30 vjetë në dorën tonë. Jeni edhe juve këtu pjesë e mullirit? Po, po, po. Që bluani vazhdimisht? Ky është një biznes i familjes. Misër, grur, misër, elb, thekër. Po. Të gjitha. Tërshër, i bluan të gjitha bereqetet.
Herman, pashi edhe bashkë me vajzën tuaj, këtu, në mullin. Po. Ndoshta ke qenë po ka që vogël, që ka arë dhe ti në mullin. Ka që vogël, po thëve pak me i vogël që kure ka marë babar. Shtatë vjeç. Shtatë vjeç. Vjen me babajnë këtu. Po, vini, në mirë e babaj këtu. Të përishte punë e mullin. Në atërishte mullin, në atërishte lumi, jemi lënë lumi kur ishim të begjit për mi. Në bëdhe mamaja kulaq, të danik. Nga sa fshatë rëbim, banorët, edhe sielin këtu për të bluar? Do me thënë, gjithë rrethit të pelenës po e po. Rrethit të pelenës? Po, po, rrethit të pelenës. Po, hapim pasaj Gjirokastrë, Sarandë, Fjerë, Piranë. Vinë, edhe nga Gjirokastrë, nga Sarandë, nga Vlora, për të bluar. Ata që e dinë do me thënë që bluar në kumulli, kanë ardhë. Mulliri, 200 vjeçar, jeli i pashtë të pelenës, tani i familjes Bleta. I familjes Bleta. Bravo, ju përshëndes, miku im. Faleminderit. Do të thotë që Mulliri punon në katastrin në Termal 12 muaj viti. 12 muaj viti po. Punon në shëndez. Mund ta ndezim në mëngjes dhe ta fikim nesër në mëngjes prapë. Përsëri nesër në mëngjes. Po, po, s'ka asnjë lloj problemi. Pra mokra, filloj sërish të rëdullohet? Të bluaj. Të bluaj, po. Po. Mokra të një të bluan misër. Misër, të barë. Më të regoti që ka të bluhet e materë, Erman. Ku që ndërë ndryshimi i bluarës së dritit, vriurit, misërit, e mbi të atju të shërës, nga një mulli me energji elektrike? Ku që ndërë ndryshimi? Pse preferohet ka shumë në njëri me kurë? Ndryshimi me në mulliri me korend dhe në mulliri me burë, me ujë ndryshon, kuj që nuk e djek. Nuk e djek? Nuk e djek, jo. Nuk e djek? Jo, jo. Driti, kokë? Nuk e djek. Kuj e nxerë në stotë. Dhe më dhe kuj është mjerë? Nuk deli në zerë. Nuk deli në zerë? Jo, nuk e djek dhe bluet me mokra strallë, me burë strallë. Me burë strallë, i me qanë kjo? Êshtë tjetër bluari. Tjetër bluari? Jep dhe aromë. Jep dhe aromë në bluari. Në cilë do të aprovosh. Dhe dhe që bukë me ishishme? Shumë me ishishme. Për të ngratë. Më tonë e diçka e lutën. Këtë gurë strali, nga është marë, Erman? Këtë gurë strali zakonisht e marim në tenë Dervicjan. Në Dervicjan? Tenë nga ka Mandra Guri. Dhe dhe është i shtresë aty që e marim aty. Po këtë e ka bërë babaj në 93. Aty e ka marë babaj dhe e ka bërë vetë. Do me dhe këtë po, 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 i zanaci i bëdhe të zanaci, jo ka të rëshikor dhe jo dhe ma? Po, po, brurin, si zakonisht. Sa po hymë këtu, sa po hymë, po them, në rukicin e vogën që në nësia të këmullirin, dhe gjuam dhe shumën e ujëve dhe shumë të. Dhe kam lezuar që juve këtu kemi dhe një dërstil, që po. Të pot juve nga dhe lani, Velenza, Qilima, si gjabe? Shërqe. Po. Shërgje dhe qobanve, gjvina mari. Shërgje dhe qobanve? Po, shërgje dhe zinja, da gjveshën qobanve. Po, si? Do të thotë që këj biznes nuk është për të mundiri. Jo, edhe dërstila të po. Edhe dërstila, e larjes? E larjes e robave. Se robave, po. Që që e kjo në popullore? Dërstil. Këj mundi do vazhdoj. Dani e njëf shumë mirë mundiri e dërstilën? Po, po, me së mbyllu, vajtëm, u rritëm të. U rritëm. A do të atërzoj e dikujt? Nga familja. Do se dhe vjen një blerës nga Tirana dhe ju thotë Zotë Ermal, unë duha t'ju arblej këtë biznes. Duha t'ju blej mullirin dhe dërstikët. Jo, jo. Nuk e shizë, nuk e jetë. Jo, jo. Kjo, sepse përbeset, thamë biznes familjar, është beset dhe një dëshurie ju, apo ja, për mullirin. Pa tjetër, jemi rritur këtë. Jemi rritur. Nuk mu, po shqitë, po shqitë mulliri bje që mos dhimën të pelle. Pra, thank you.
për pak minuta jam bërë dhe unë Milona me porosi dhe në kujdesin e mjeshtrit, termalit. Tu pra, tu, tek bluhet Misteri Barcot. Wow, çfarë arome, faleminderit shumë Ermal, që më dha dhe mua emrin Milona për pak minuta, faleminderit. Se para herë që shofë ngjarjen e qilimave, ndoshta edhe të sigjabeve këtu, në Destil, i thonë këta banorë vendas, këtu tek Mulliri, dhe është zonja Adelina, e cila po kryen ngjarjen e një sigjabe e qilimi. Velencë. Është një velencë, po? Po, velencë. Më thuaj, si kryet këtë proces? I vjen velencat, i lyej vetes tenësh, edhe i hedhi këtu për të lanë, mbaron shkuma e lëmet e pak, ose dhe gjitha tuj ato lahen më mirë se asë në një vënd tjetër. Bra. Më shumë lahen. Sa minuta është gjatë larja? Po, gjysëm ore. Gjysëm ore. Kur janë pisë, një orë. Kurse kur nuk janë pisë, dhe këshu, gjysëm ore. Kur janë pisë, një orë. Sa vjetë ka që bën punën e larjës velenzave, qilimave, si gjadeve? Që kur kemi marë mullirin, po vemi 30 vjetë. Që e kemi blerë që i shprish kooperativa, e kemi blerë neve, se bashkëshortimi ishte e këtu bënd të punë në kooperativë, bluante edhe lante. Edhe bashkë me ato unë kam larë. Jeni bërë miqë besoj me gjithë banorët e zonës? Po, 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 edhe nga Greqia po vinë. Edhe nga Greqia? Po, po, vinë të gjithë. Nga të gjithë të rrethet, e shikoj edhe vinë në internet. A ka rase ku këtu më rrinë edhe turistë, Adelina? Po, vinë edhe turistë të huaj, kanë ardhur, dhe turistë. Nga jashtë e kanë parë, edhe kanë ardhur. E që shumë interesantë realistë. Po. Dhe duke qenë se si vjetë, po thuë se shumë mbyllur edhe pandemia, po. Do të vinë besoj për sëri turistë. Po, edhe mund të vinë. Vinë, vinë. Vinë dhe turistë nga jashtë. Punë shumë interesante. Velenca vazhdon akoma të lahet aty në Derstil. Ja, ma shi po e heqë. Okej. Okay. Zonja Adelina tani thot që po e nxjerr velencën. Është një punë pak e vështirë realisht sepse ajo ka marrë me vete shumë litra uji. Kjo pra është Derstila e famshme e mullirit 200 vjeçar të Ali Pashë të Belenës. Ndërtesa e mullirit 200 vjeçar tham që është dy katëshe dhe surpriza tjetër vjen tani në katin e dytë, në këtë dhomë që ka shërbyer si dhoma e Milonait ose e Mullixhiut. Dy shtretër të mëdhej janë mbuluar me velenca punuar nga zonjat e familjes, ndërsa me miellin e bluar, mama Ermalit Adelina gatuan çdo ditë kuleç ose petanik për familjen.
Ju të kaq për bëni gati. Po. E brumin po them të betanikut, po. Pjekja ku bëhet zakonisht? Në Saç. Në Saç. Po, në Saç e kam me sa dhomën, Saç e kam poshtë. Kam edhe Saçin. Do të mund të shohim edhe ne? Po, do ta filloj të kam. Faleminderit. Në oxhak e zonjës së shtëpisë vazhdon të pjek në Saç betanikun, një gjë jo e lehtë kjo. Lart në dhomën e mullixhiut në katin e dytë, Cidorela ka nisur të lexojë një libër të bukur për fëmijë, Princin e Lumtur. Do të vijë nën Adelina pas pak me betanikun e pjekur që lëshon aroma të mrekullueshme. Dhe lumë shënduar. Ermal, basi ditët e lodhshme, pune. Do hami petanik. Nga petanik dhe petanikun. Mërë duke të kejsh në sës dhe i zi, po. Petanikun e pjeku në Saç, si që pa. Saç dhe nga mjeli mulirit. Edhe nga mjeli, bravo, i mulirit tuaj. Në duaj për mulirit. Gjithka e bërë me duar tuaj, a këtu. Në duar dhe mamma. Ermali më shpjegon se burimet e ujrave që vinë në mulli janë në lumin e Bëncës, rreth 3 km larg mullirit. Atje ku aliu i madh, që shpara 250 vjetësh për nevojat e buqëve të Kurveleshit, dotoi dhe një akuedukt, një vij uji mbi një ur, mbështetur mbi këmbë të larta dhe mbi qemer të gurt. Për lumit të Bëncës, ujrat vinë përmes një kanali deri në mullirin 250 vjeçar. Puna e mulligjiut ose milonajt, një prej zanateve më të lashta në bot, mund të siguroj dhe ushqej mira familje, nëse ekziston dëshira për të mësuar këtë zanat të veçant, që për fat të keq, sa vjen dhe zhduket. I dashur Ermal, vim këtu të nga dalë në mbarimin e këtij reportazhi që sjell në syrin e kamerës aromat e mullirit tuaj, të misit të bluar aty nga trokashka e mullirit dhe nga juve si milona, si mulli xhepra. Por gjithashtu marrë me vete edhe kristalet e ujit të dërstilës poshtë, teksa nëna juaj e mirë lau edhe disa velenza. Ja të kanë disa për tyre? Po. Apo jo? Të mrekullueshme. Po. Tani, me këtë rast duhet t'ju pyesë, si dashur. A është zanati mulligjiut ose milonajt në gjuhë popullore, një zanat që duhet i përcjellë brezave të rinjve tanë? Ky zanat patjetër duhet t'u përcjellë brezave. Nuk do t'u mbas. Po e lash unë dhe nuk e trashëgova, ky mulli do bjerë dhe do mbi ferra këtu. Siç ka mbi në shumë mulligje të Shqipërisë. Vetë edhe gjendë dy gurë në themel. Ose kjo është i ngritur si para 200 vjetëve që është ndërtua. Eksakt, madje unë ju pyeta edhe brenda në mulli, pra nëse do t'ju ofrohej dikush me një shumë të madhe parash për ta blerë mullirin, juve më tha që nuk e jepni. Jo, jo. Ne keni një dëshuri të madhe për mullirin dhe plus kësaj kuptoj që dëshironi vërtet që t'ja trashëgoni. Fëmijëve tuaj ndoshta, po pse jo edhe në të ardhmen edhe të rinjve që duan të mësojnë zanatin e mullixhiut. Për të mësuar po. Mund ta mësoj kushdo, po se besoj nuk kam më gjithë... Nuk vinë, nuk afrohen vjetëri. Nuk vinë, jo.
edhe dy fjalë lutën në mbyllje. Duke parë se një objekt të trashëgimisë sonë kulturore po quhet kështu, të mulli 200 vjeçar, këtë vepër artizanale po quhet kështu. A mendoni se mund të kthehet në një pikë turistike për të huajt, sidomos, të cilët duke ardhur tek mulli 200 vjeçar gjejnë këtu surprizat të mëdha, që nuk i gjejnë në përmullit të tjerë, në Shqipëri, për ndoshtë edhe në Ballkan, ajo. Një banes dy katëshe, në katën e parë ka mulliun, mullirin pra, po është ka dërstilën, dërsa latë është edhe dhoma e mulligjirë. Si me ndonë, a mund ndërtohet një pikë e vogël turistike këtu? Këtu nuk është pikë e vogël, kjo është pikë e madhe, por... Bravo. Këtu është pikë e madhe e turizmi. Këtu beharit vinë, parkojnë makina në lumë aty, vinë edhe këtu e vizitojnë. E ngellën pa fjalë. Është vërtetë? Po. Mirë atyre, s'ti ne vedhe se po ka ardhur, urejme gjithzemër që juve të vazhdojnë i punën, të prisin për cilën këtu në safirën të afërt dhe lagët, edhe t'i shkojmë barë me mullirin tuaj 200 vjeçar që ndoshta mund këtë një jetë gjatë, mund shkoj edhe 1000 vjetë, pse jo. A që si kundër mjaft vepër të trashëgimisë sonë kulturore, i kanë rezistuar shekujve, edhe kjo mulli. Edhe do t'u rezistoj akoma. Do t'i rezistoj edhe kjo. Shumë edhe shumë vjetë tjerë. Ju përshëndes atëherë. Faleminderit. Ja dorë, gjithë të mirët edhe... Faleminderit. E shkojtë barë. Mirupafshim i dashur. Mirupafshim.